Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ish-banorja e Bigut konfirmon ndarjen e Gjestit dhe Eglit. Si në Big ashtu edhe pas përfundimit vazhdon të jetë temë diskutimi raporti i Gjestit dhe Eglit. Shumë persona kanë folur në emrin e tyre, por asnjëherë vetë Gjesti apo Egli, por njëra nga ish-banoret Amber ka treguar se marrëdhënia e tyre ka marrë fund. Ajo tek emisioni është shprehur se pas përfundimit të Bigut ai nuk ka marrëdhënie me asnjë ish-banor, as me Eglin. Ata janë ndarë. Se cila është e vërteta mbetet të shihet ditët në vijim.